Të moshuarit përbën një pjesë të konsiderueshme të banorve të qytetit të Pogradecit. Ata janë grup mosha të cilën ndjen se nuk marrin vëmendjen e duhur nga institucionet përkatëse. Vetëm moshuarit shprehen se në institucionet lokale shpeshherë i largojnë pa ju dhënë zgjidhje. Pensionistët ja, nuk lesen. Unë ka raste që marr edhe 200 mijë lekë ilaç. Disa janë të rimbursueshme, ato nuk i zëjnë këte. Bashki, për shemë, unë i jetoj vetë dhe këshu që kërkova për ato taksat, mi aukin ato 5.700 leka të vjetra me fjallë, ja këtë ullje benë. Njerë, qaju me zgjidhur atyre. Do me më kupto se mos të thotë se qaj vërtet. Nuk të merë njeri për bazë. I kësot hajtë nesër. Të moshuarit gjithashtu shprehen se duhet të kushtohet më shumë rëndësi, se duhet dëgjuar dhe mirë pritur. Po kush nga pyet ne, ma i pleqtëve, asë në e varin fare. Janë bërë sa ndryshime për paga, për ashtu, për pensionet, ja. Pensionet të pak të në, jo rritje me 10%, po duhet bëhen bi 50%. Rritje, ne nga dëmtojnë më shumë ilaqet. E që kur vëmë për një problem të ngrejmë, se nuk në del, nuk jetojmë do, e asë ta vishëlejmë njëri. Mirë do të ashojmë edhe. Ikime. Mira, është, të mos të ndodhin posa për vete, po ja që ndodhin këto gjërat. Sa vjeqe, kaq, i ikse, sa vere, të vejnë janë dy hapka dhe. Dhe më thënë, duan që të vdesin plisht. Një shqetësim i vazhdueshëm për ta është shuma e pensionit mujor që marrin, pasi si pas tyre, ajo nuk ju mjafton për të përballuar jetesën.